Përshëndetje të gjithëve, unë jam Era dhe jam këtu për të ndarë me ju një sekret që mund të transformojë plotësisht mënyrën se si e trajtoni diabetin, trajtimin revolucionar Diastop. Fillimisht, dua të theksoj se ky nuk është thjesht një tjetër mundësi trajtimi, është një revolucion i vërtetë që po ndryshon jetën në të gjithë botën. Imagjinoni të jeni në gjendje të rifitoni kontrollin e shëndetit tuaj dhe të jetoni të lirë nga shqetësimet e vazhdueshme për diabetin. Me Diastop, kjo është plotësisht e mundur. Ky nuk është thjesht një trajtim i përkohshëm, është një zgjidhje e plotë me rezultate të qëndrueshme që do të përmirësojë në mënyrë dramatike cilësinë e jetës tuaj. Çfarë e bën Diastop kaq të veçantë? Përveç trajtimit të simptomave të diabetit, ai sulmon shkaqet themelore të sëmundjes, duke ofruar një qasje holistike dhe efektive. Është testuar dhe miratuar me përpikëri nga ekspertët mjekësorë, duke siguruar që ju të merrni kujdesin më të mirë të mundshëm për shëndetin tuaj. Por ja sekreti i suksesit të Diastop, ai jo vetëm që trajton diabetin, por gjithashtu parandalon sëmundjet kardiovaskulare të shoqëruara dhe probleme të tjera shëndetësore, duke siguruar që ju të mund të jetoni një jetë të plotë dhe aktive pa kufizimet e imponuara nga sëmundja. Mos lejoni që diabeti të diktojë kushtet e jetës suaj. Me Diastop, ju mund të rimerrni kontrollin dhe të jetoni plotësisht, pa kufizimet e imponuara nga sëmundja. Lidhja për në faqen zyrtare është në përshkrimin e kësaj videoje. Mos e lini këtë mundësi t'ju kalojë. Unë kam qenë dëshmitar i drejtpërdrejtë i transformimit që Diastop u ka sjellë pacientëve të panumërt dhe jam këtu për t'ju ofruar të njëjtën mundësi. Bashkohuni me ne në këtë udhëtim drejt një jete më të shëndetshme dhe më të plotë. Faleminderit për shikimin dhe mezi pres të shoh rezultatet e mahnitshme që arrini me Diastop.